A jeni kurioz të dini se pse po ulen çmimet e televizorëve? Arsyeja është e frikshme. Çmimet kanë rënë aq sa tani mund të gjenden televizor me cilësi ekrani 4K dhe me lidhje interneti smart me pothuajse gjysmë çmimi se vetëm pak vite më parë. Por disa media në Shtetet e Bashkuara të Amerikës thonë se kjo ulje çmimi ka vetëm tjetër kosto, të cilën njerëzit as nuk e kuptojnë dot. Televizorët me lidhje interneti që janë praktikisht një kompjuter mund të mbledhin të dhëna për çfarë shihet në ekran si dhe vendodhjen e shikuesit specifik. Kjo bën që kompanitë që shesin këta televizor të lirë të mbledhin të dhënat dhe të shesin ndaj kompanive të interesuara për reklama po arsye të tjera, duke nxjerr kështu koston që kanë humbur duke ulur çmimin e televizorit.